Në Malin e Zi, kushtetuta parashikon që mediat e pakicave të ndihmohen nga shteti me subvencione financiare. Por, drejtuesit e mediave në gjuhën shqipe që kualifikohen për një mbështetje të tillë, ankohen se nuk po përfitojnë nga kjo ndihmë. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Ali Salaj, sjell hollësi nga Ulqini. Mediat në gjuhën shqipe në Malin e Zi vazhdojnë të jenë në një situatë të vështirë duke u përballur me probleme të ndryshme, sidomos në mbështetjen e duhur institucionale. Analistët, pedagogët dhe gazetarët e medjave vlerësojnë se kjo situatë vazhdon të përkeqësohet si pasojë e vështirësive të shumta materiale. Problemi i medjave në gjuhën shqipe është i vazhdueshëm dhe nuk është i tashëm, sepse duke pasur parasysh këtë një çerek shekulli që ka kaluar pas sistemit, domethënë monist, mendoj se mediat në gjuhën shqipe kanë mbetur ende në nivelin e redaksive, në nivelin e përpjekjeve për të themeluar ndonjë medie shkruar apo medie private dhe nuk kanë arritur që të profesionalizohen, nuk kanë arritur që të jenë gjithë përfshirëse. Pozita e medjave në gjuhën shqipe në Malin e Zi është e keqe dhe ka ardhur dhe po vjen çdo ditë duke u vështirësuar. Po të kemi parasysh gati të gjitha mediat në Malin e Zi ndodhen në pozitë vështirë ekonomike dhe si rezultat i kësaj ne kemi disa mediat që janë mbyllur, ndërkohë që edhe mediat e tjera, qofshin ato media të shkruara apo qofshin media elektronike apo edhe portalet online, mendoj që ndodhen në pozitë të vështirë. Pasi mediat në gjuhën shqipe nuk mund të jenë të veçëndrueshme financiarisht, zoti Kallaba mendon se duhet të ndihmohen nga institucionet shtetërore. Duke pas parasysh që tregu i medias në gjuhën shqipe në Malin e Zi është një treg i vogël dhe është shumë e vështirë për të mbijetuar për mediat në gjuhën shqipe, megjithatë mendoj që në këtë drejtim mediat në gjuhën shqipe e kanë shumë të vështirë që të ekzistojnë pa subvencionimin ose pa median, pa ndihmën që duhet të japë shteti. Ndërkaq analisti Agjë Shabani vlerëson se informimin e gjuhën shqipe duhet të pasurohet edhe më shumë, si me media të shkruara ashtu edhe me ato elektronike. Mendoj se mediat në gjuhën shqipe, si ato të shkruara dhe elektronike, këtu për shqiptarët do të arrijnë atë funksionin e tyre themelor nëse themelohet një gazetë në gjuhën shqipe, një gazetë normale në gjuhën shqipe, dhe mendoj edhe një kanal televiziv që do të paguhet nga ato që quhen taksa paguesit më të mirë që janë shqiptarët në Malin e Zi. Ndërkohë, gazetarët e mediave në gjuhën shqipe, edhe pse gjenden përballë kushteve të vështira, mundohen të përkushtohen denjësisht i profesioni. Gazetaria shqipe ka ato problemet e veta me të cilat ballafaqohet ditë a ditës, por përkundrejt çdo problemi, përkundrejt çdo vështirësie, ne mundohemi që të ecim përpara dhe të prezantojmë në mënyrën më të mirë të mundshme situatën tonë, ato me të cilën neve ballafaqohemi ditë a ditës. Analistët shqiptar konsiderojnë se mediat e pakicave duhet të reformohen dhe padyshim të mbështeten ka institucionet përkase, ashtu siç e parashikon kushtetuta Malit të Zi, por edhe ligjën ndërkombëtare mbi të drejtat e informimit në gjuhën amtare. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.